Përshëndetjen dhënës të dashur. Unë jam Faria Aliçkaj Beçaj, mësimdhënëse gjuhës gjermane. Ftoj të gjithë nxënësit e klasës së 9 të ndjekin njësinë mësimore në vazhdim. Këtu kemi paraqitur një përshkrim të shkurtër të orës mësimore. Fusha kurrikulare gjuhë dhe komunikimi, lënda mësimore gjuhë gjermane, klasa 9, tema vonën apo banimi, njësia mësimore Uhrzeit, inoffiziell, ora, forma jo zyrtare. Rezultatet e pritura. Ditë tregoj orën në mënyrën jo zyrtare. Nxënës të dashur. Për të pyetur dikënd se sa është ora, në gjuhën gjermane kemi dy forma. Wie spät ist es? Dhe formën tjetër, wie viel Uhr ist es? Që të dyat këto forma shërben për të pyetur se në sa është ora. Anash kemi disa terme që na ndihmojnë për të shikuar orën sakt. Di ua, ora, ora që shikohet. Di sekunde, sekund, di sekunden, sekunda. Di minute, minut, di minutën, minutat. Di shtunde, është ora 60 minutëshe, ora 60 ose 60 minuta. Do me thonë ora që ecën. Nah, do me thonë pas. Fjetl nah, një qerek pas. Halb, gjysëm. Foa, para. Fjetl foa, një qerek para. Si përdorën këto terma brenda ore? Unë kam paraqitur aty një orë ku gjysma e parë apo tek gjysma e parë përdoret parashtesa apo pjesëza nah. Nah në gjuhën shqipe ishte pas. Fjetl nah, një qerek pas. Halb është gjysëm. Pastaj, kur akrepi apo ora kalon në gjysmën e dytë, përdoret parashtesa foa, që në gjuhën shqipe ishte para. Fjetl foa, një qerek para. Për të kuptuar sa më lehtë mënyrën jo zyrtare të orës në gjuhën gjermane, unë kam paraqitur orën për çdo 5 minuta se si thuhet. Kemi përsëri pyetjet, wie spät ist es? Ora, wie viel Uhr ist es? Mënyra se cilën ju e zgjedhni është zgjedhja juaj. Mënyra jo zyrtare e orës përdoret kur flisni me shoqni apo edhe në familje. Unë kam marrë si shembull orën 12, ndërsa ju mund të merrni se cilën orë që doni. Në mënyrën jo zyrtare, thuhen minutat para orës. Për shembull, ora është 12:05. Es ist 5:12. Gjithmonë i paraprim për emri es. Është 5 minuta pas orës 12. Ne nuk e themi kështu, mund të themi direkt është ora 12:05. Nëse është ora 12:10, themi, es ist 10:12. Duhet të kuptoni që 10, numri 10 janë minutat. Nach është pas, pjesëza pas, ndërsa 12 është ora. Në këtë rast, es ist 10:12. Është 10 minuta pas orës 12 apo në 12:10. Nëse është ora 12:15, në formën jo zyrtare përdoret fjetl. Fjetl është qereku dhe thuhet es ist 10:45. Tek ora 12:20
I kemi dy forma. Mund të themi, es ist 20 nach 12? Ura es ist 10 vor halb 1. Është 10 minuta para orës edhe gjysë një. Dhe me thonë para orës gjysë në një. Tek ora 12:25, përsëri përdoret forma. Es ist 5 vor halb 1. Është 5 minuta para orës gjysë në një. Apo gjysëm në një. Nëse është ora 12:30, atëherë përdoret pjesëza halb, që do me thanë gjysëm. Edhe e tregon gjithmonë gjysmën që vije. Es ist halb eins. Është edhe gjysëm, edhe një gjysëm në orën një. Kura krepi e kalon gjysmën e dytë, përdoret parashtesa for. Në këtë rast, 12:35. E kemi, es ist 5 nach halb 1. Është 5 pas gjysmes. Këto është pak e komplikuar dhe duhet ta kuptoni sakt. Nëse ora është 12:25, e përdorim 5 vor halb 1, 5 para gjysëm në një. Ndërsa, nëse është në këtë rast 12:35, ka kaluar 5 minuta nga gjysma dhe thuhet, es ist 5 nach halb 1, është 5 minuta pas gjysëm në një. Edhe tek ora 12:40 I kemi përsëri dy forma. Es ist 20 vor 1, është 20 minuta para orës 1, apo es ist 10 nach halb 1, është 10 minuta pas gjysmës, apo 10 minuta pas orës gjysmë në 1. Nëse është ora 12:45, përsëri përdoret pjesëza fjetël. Në çerekun e parë e kishim fjetël nach 12, në çerekun e dytë, apo në 45 e kemi fjetël vor 1, një çerek para orës 1. Nëse ora është 12:50, Theme, es ist 10 vor 1, është 10 minuta para orës 1. Nëse ora është 12:55, atëherë do të thuani, es ist 5 vor 1, është 5 minuta para orës 1. Kjo është mënyra jo zyrtare që ju duhet ta ushtroni të shikoni orën, në gjuhën gjermane. Tani nxënës të dashur, ju mbetet juve se pare që të plotësoni se cilën orë duke ju përgjigjur pyetjeve ose pyetjes në këtë rast vi shpejt ist es, nësa është ora. Se cilën orë ju dhe të përgjigjeni se sa është ora në formën jo zyrtare. Shkojmë edhe I kontrollojmë së bashko. Wie spät ist es? Es ist 5 nach 10. Ose, es ist 5 minuten nach 10 Uhr. Famë që thuen minutat para orës. Unë I kam vendosur edhe minutat edhe orën, në mënyrë që ta keni sa më të qartë. Mirë po, kur thuhen,
nuk thuen asnjëherë minutat sidomos, në rastet të caktuara përdoret edhe ua. Mirë po të forma, jo zyrtare, si që po ushtrojmë ne së bashku, nuk përdoren as minutat shpesh as ora. Thuhet, es ist 5 nach 10. Wie spät ist es? Es ist 5 vor halb 4. Wie spät ist es? Es ist 10 nach 7. Wie spät ist es? Es ist 20 vor 3. Wie spät ist es? Es ist 5 nach halb 4. Wie spät ist es? Es ist genau 6. Oder es ist genau 6 Uhr. Wie spät ist es? Es ist 5 vor halb 2. Wie spät ist es? Es ist 5 nach 9. Detyrat e shtëpis. Apo Hausaufgaben. Im Arbeitsbuch, Seite 55, Übung 4 und Übung 5. Në librin e punës, faqe 55, ushtrimi 4 dhe ushtrimi 5. Nxënës të dashur, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mirë mbeçi deri orën e radhës.